Banorët e lagjeve Iliria, Skënderbeg dhe Grykëzez në Lezhë kanë protestuar para fabrikës së trajtimit të mbetjeve me origjinë shtazore. Era e rëndë që vjen nga përpunimi i kafshëve të ngordura në impiant është e padurueshme për ta. Vin nga Italia zorë të pastrojnë në Shqipëri. Kjo mund duket absurde, të s'ka filtra, është aq e ndotur në ambientin saqë nuk mund të përballohet jeta. Mori shton këtë helm ta fusish. Unë jam ul në dryez me har buk, jam shu nga buka kam vjell. Nuk e durojmë erën. Kina vujt mi bon shpijet me kurbet, edhe këtë na bien lomet e do një buc. O ta mbylle, parë se të vesim fbiton. O me liru shpin, o me gjithë vend fabrika. Dy rruka këtu. Kjo ndotje vazhdojnë tash 2 muaj. Komuniteti revoltuar shprejt se strukturat përkatëse nuk i kanë dëgjuar ankesat e tyre. I kena shkru AKU-s, i kena shkru ministrit, i kena shkru qeveris. Gjithë, asë një përgjigje s'kena morë. Në mbështetje të banorve, ishte ambientalisti Sazan Guri dhe përfaqësuesja e Partisë Demokratike në Lezhë, Alfrida Marku, të cilët kërkuan transparencë administratorit të fabrikës në fjalë dhe marrjen e masave nga Drejtoria Rajonale e Mjedisit në Lezhë dhe Inspektoriati Mjedisit. Një sistem dekantor, si fillim, e më pas edhe një sistem ajrimi, minimalisht mund të rregulloni në ndjeshëm situatën. Banorët ballafaqohen me një aromë, mund të vijë nga një proces që nuk trajtohet, që mund të jenë shakimet edhe në ujrat e qytetit Lezhës, edhe në ajër, dhe e bën jetën të padurueshme. Është anormale kjo atë.